Tani vim te ky ligji që është paraqitur këtu nga ana e qeverisë. Shikoni, unë do ta pranoja me kënaqësi çdo lloj akuze që mund të vi në raport me këtë ligj. Sidomos akuzat që po përdoren për fushatë elektorale, për klientë e tjerë me radhë. Dgjoni, për të qenë e qartë, njerëzit që përfitojnë nga ky ligj i kanë marrë pronat e ndërmarrjeve bujqësore në vitin 92, 93, 94, 95, 96, 97. Pas viteve 97 kanë kërkuar vetëm bëjnë dokumentacionin e asaj që kanë marrë. Natyrisht që unë jam kundër dhe nuk do ta votoj për një arsye shumë të thjeshtë, sepse unë mendoj që njerëz që kanë privatizuar objekte bujqësore, të ndërmarrjeve bujqësore në këto vite, nga 92 deri në 97, nuk mundet që të paguajnë sot dhe s'kan paguar gjatë gjithë kësaj periudhe, nuk mundet që të paguajnë sot me çmimet e 92-96 objekte për cilat ka nevojë sot fshati. Është themelore të kuptojmë që në fshat ka nevojë për hapësirë publike, sepse hapësira e tokave është dhënë, është ndarë toka. Atëherë çfarë na duhet? Na duhet në mënyrë më të qartë mundshme hapësira publike për ndërtuar vepra publike. A e dini që në gjithë Myzeqen nuk ka një tharse gruri? Nuk ka një silos publik ku bujqit shkojnë të vendosin grurin e tyre, të thajnë grurin e të vënë grurin. Pikërisht për këtë arsye unë jam kundër. Kush nuk ka paguar para për objektet e ndërmarrjeve bujqësore nga viti 92 e deri në vitin 98 kur doli vendimi, e deri më sot nuk ka pse përfiton nga këto prona. E dyta që kam, po e shfrytëzoj rastin, ne që kam akoma minuta. Shikoni, ne me buxhetin e shtetit kemi caktuar 3.9 miliard lek në mbështetje buxhetore për bujqësin për këtë vit. Sot data është 23 shkurt, 23 shkurt, dhe qeveria ende nuk ka ndjerë vendimin për masat mbështetëse në bujqësi e mblektori. Tani unë dua ta përsëris shqetësimin që nuk e di e sa ta herë është që e them këtë sallë parlament. Shikoni, ciklet e bujqësisë, ciklet e prodhimit bujqësor, ciklet e shërbimeve në bujqësi, nuk ndjekin ciklet e burokracisë buxhetore. Nuk mundet që bujku të ri të presi se kur do të dali vendimi nga Ministria e Bujqësisë për masat mbështetëse që të fillojnë punojnë tokën, që të ndjellin tokën, që të kryjnë shërbime bimëve e kështu me radhë. Prandaj do lutesha me që këtu ka përfaqësues qeverisë të bëjnë çështë e mundur që ky vendim të dalë sa më parë, të dalë tani që edhe konjunktura ndërkombëtare e çmimeve është pak më favorizuese, me qëllim që bujqit ato para ti marrin, ti shfrytëzojnë për prodhimin aktual bujqësor edhe blektoral. Përndryshe, në qoftë se ne ja u japim para prapë në vjetor, nuk kanë absolutisht asnjë lloj vlere. Faleminderit Albana.